Mi mbrëma trajner. Mi mbrëma dhe mi së Erdhët në studiu të Tribuna Channel me makinën BMW X5 të cilin e keni dhërat për inkuadrimin në Super League. Po, është e vërtetë dhe se erdha me automitin cilin është dhërat pas inkuadrimit lopit në Super League. Si arritët që të inkuadrueshit në Super League? Po, do të nuk është lehtë do të inkuadrimit lopit në Super League, të ditë që kështë vështërësi të shumta. Do të ditë komponimi ekipes, skuadrës, po besoj do të me një punë, me një angazhim, me një punë profesionale, e kanë arritur që me të vërtet lopin ta kthejnë në Super League. Ka qenë gjithë organizimi i klubit lopit, do të kryesisë lopit, po megjithatë ka qenë edhe puna profesionale që kanë bërë me skuadrën e lopit, besoj që ka arritur me të vërtet të kthehemi në Super League, por të kthehemi do të si lider, si pretendent, si kampionat e Ligës Sport, besoj ka qenë fort rezultat punës, angazhimit, por edhe të një harmonie shumë të mirë do të konkurrojnë skuadrën e lopit. Përpas inkuadrimit në Super League arritët që në garat e Digital Kupës ta eliminoni pikërisht Prishtinën. Po do të sa përket ndeshjes Prishtinë-Llapi ka qenë me ndeshjen ndoshta shumë e përfolit, to dita që ka qenë infrastruktura jo nivel duhur, po do të cilat kanë qenë kushtet jo të mira do të për lojë, do të di që as neve s'ta ka kanë si llap do të luajnë ato kushte. Po mbi gjitha besoj që do të kompozitë skuadër shumë të mirë në aspektin edhe në ato kushte si për mua si për Prishtinën ka qenë të njëjta, të barabarta po mbi gjitha na prapa do të eliminojmë Prishtinën e cila do të ka qenë pretendente për titull, po mbi gjitha besoj që ka luajtur rol aspektit taktik mund të them do të thotë që kom ditë mirë të luaj taktikisht në terren do të thotë ka qenë edhe suksesi i rezultatit asoj loje në asoj ndeshje që ka qenë kundër do të thotë Prishtinës në ekipit të Mallmit atë që është në Kosovën për ekipet më të mira. Pas ndeshjes, pas fitores ndaj Prishtinës, thatë që do të udhëheqni llapin edhe në Ligën e Evropës. Po besoj që ka qenë pak ndoshta shakon për shumë gazetarëve që kanë folur në gjatë të tillë, po besoj mbi gjitha vizioni im është pak një vizion pak më i qartë, një vizion pak më i gjatë, një rrugë pak më e gjatë, do të thotë kam startuar me llapin do të qysh në vizion të ri, besoj vizioni im ka qenë çdo dhe është ambicia ime edhe skuadrës e djemë të mi që shumë shpejt do të thotë me këta djem, do të thotë në ata me shumë shkurt pasi Kosova të pranohet në FIFA dhe në UEFA, në ata me shumë shkurt marrin pjesë në Liga Evropiane. Do të thotë në ditë që është shumë ofër jena, dhe mbi gjitha do të thotë kam thonë gjatë të tillë dhe nuk e maj, do të punoj maksimalisht, do të jap maksimumin të në aspektin profesional që në tarë më shumë shkurt, kur Kosova të jetë pjesë e FIFA-s dhe UEFA-s, në tjena pa në nishën e para po dyshin që të marrën pjesë në Ligat Evropiane. Gjatë rrugës drejt inkuadrimit në Super League keni shënuar shumë fitore. Disa prej tyre u konsideruan si të manipuluara nga disa skuadra tjera të Super Ligës. Unë besoj të që nuk ka pas vend për manipulime, të ditë që ka luftu shumë skuadra mund të për inkuadrimin në Super League që ka qenë Gjilani, Liria, Flamërtari, këna qenë 3 ekipet, mbi gjitha do të ketë ato gjëra cilat janë përfol, me 2 ndeshjet kryesore të në Gjilan dhe Liri, besoj që e kanë kuptuar gjithë se me të vërtet llapi fiton me merit, me të vërtet që llapi pas ka skuadër të mirë, llap ku ka punu maksimalisht me skuadrën e llapit, i kanë poshtë 2 rivalë kryesorë apo 2 skuadrat kryesorë që kanë qenë pretendent do të për inkuadrimin në Super League, besoj që ato mund do të janë shumë gjitha zëra që llapi me të vërtet e ka një ekip të mirë, po mbi gjitha do kush dorë mund të fol, po do të në aspektin profesional është treguar Liria Xhelan se llapi ka ekip të mirë. Më njëherë pas inkuadrimit në Super League, dha dorëheqje nga posti i trajnerit për të bërë drejtor sportiv. Mirë po më pasur rikthyet përsëri. Po, do të thotë sa i përket asaj, do të thotë reorganizimi i llapit është nivel shumë të mirë, do të thotë ka qenë qëllimi që të kalojë drejtor sportiv për ta bënë një organizim më të mirë, të ndihmojë drejtorit ekzekutiv. Po mbi gjitha do të thotë vrejta do të thotë se llapi jetë jetim. Edhe në këto momente llapin s'dashta ta lojë jetim, të ditë ato që llapit i duhet një trajner i cili punon, i duhet një trajner i cili punon maksimalisht, jo një trajner i media, jo një trajner i rrjeteve sociale, por një trajner i punës. Se besoj do të thotë që ajo ka qenë ambicia ime, pasi do të kryesia e llapit ka vendosur si me të vërtetë llapit jetë për pretendentëve kryesor. Do të thotë varet tash prej sezonit si do të jetë, që të luftoj për kemën e tabelës, ka bërë të me të vërtetë që ta vazhdoj rrugën në Super League, to di do të thotë që nuk e kam një problem të tillë, si Super League se ligën e parë, to di që kam luajtur do të thotë edhe me Besën, edhe me Prishtinën, di se çfarë mund të mpretet në të ardhmen. Gjatë asaj periudhe disa ditore sa ishit drejtor sportiv, a keni biseduar me ndonjërin prej trajnerëve të Superligës? Gjatë asaj kohë do të thotë nuk kena biseduar që të vinë do të në llap. Do ditë do të thotë për momentin i kam vlerësuar zonat shumë mirë do të thotë, e kam pasur kush mund të vjen llap ato po do të thotë edhe lëvizjet, edhe trajnerat do të thotë ndoshta se kam po të arsyeshme do ta bëjnë ndryshim të tillë, të di që
me skuadrën e Llapit, me djemë cilët janë fut në Superligë bashkarisht me ta pas punës, do të thotë nuk më dashta përmbysi këta të mund, këta të punë të aty në djemve, të ditë që kam një ekip të gatshëm të luftojnë Superligë. Cili trajner ka qenë synimi juaj? Sa i përket atë synimit në Kosovë, tam do të marsim thashë ka qenë prej trajnerëve që i kena përfol, mund do të jetë do të sa përket trajnerëve sona i keq, do të kena bisedu që mund të jenë sa prej trajnerëve që mund të jenë pjesë e Llapit, po do të thotë më të arsyeshme, më të kafshme se Llapi është rrugë të mirë edhe mund ta bëjë punë, nuk do të them se ta bëjë punën më të mirën, po besoj që angazhohen maksimalisht edhe më angazhem besoj që arrin qëllimin. A ka qenë njëri ndër objektivat edhe Bylbyl Sokoli? Sa i përket të Llapit, asnjëherë nuk diskutohet që të jetë Bylbyl Sokoli dhe të vinë Llap. Do të thotë mund ta them publikisht, nuk ka pas zëra nga kryesia e Llapit as nga unë vetë, do të thotë pa marr parasysh do të gjëra si rrjedhin, do të thotë sot nuk luan as emri lejtarit, nuk luan as emri trajnerit të rol, po luan puna profesionale. Unë besoj që çdo trajner që angazhohet punon maksimalisht tregon rezultatet. Gjëja më e rëndësishme është për neve trajnerët, do të tregojë rezultatet në fund të kampionatit gjatë sezonit. Besoj që ato është motet e niveli i çdo trajnerit, çfarë skuadre ka, çfarë punë bën me skuadrën e vet. Thatë me parë që emrat nuk luajnë sot në futboll, pikërisht në brëmë morët një lojtar me emër të madh në Kosovë, në futbollin kosovar, i cili është Enis Zabërgja. Po, do të thotë, pas asaj do të thotë që shumë objektiva të qarta me kryesinë e Llapit kam vendosur që me të vërtetë skuadrën ta ruaj. Në prej parimeve kryesore të mia ka qenë se skuadrën e Llapit ta ruaj me ata lojtarë që janë futur në Superligë. Dhe ku arrit me gjitha do të bashkërisht do të thotë me kryesinë e Llapit, me drejtorin ekzekutiv do të thotë që gjithë firmosin kontratat. Gjithë kanë firmos kontratat, pas asaj do të thotë mendoj do të thotë komendu për disa lojtarë që mund të kryejnë shumë punë Llapit, për lojtarë që janë cilësor, inovitet Llapit kanë disa përforcime, në freskinë klub e cila është shumë e nevojshme. Besoj që Enisi është një lojtar i cili ka luajtur shumë Llap, lojtar i cili e don publika llapiane, lojtar i cili besoj që ka cilësi dhe cilësi, unë si trajner e kam pasur që mund të kryej punë shumë, edhe ka qenë ajo keq ka Enisi sa dashur në Llap, unë besoj që Enisi ka prit mirë ardhen në Llap, edhe qytetarët e Llapit, edhe tifozat, edhe kryesia gjithë kanë prit mirë, besoj që edhe në kampionat do të ecë mirë. Thatë që nuk ka lojtarë që do të largohen, njëri prej tyre mund të jetë Armend Blakçori mbase. Se përket Armendit do të ende s'ka përfundu. Do të thotë çështje që do të klubi ende nuk ka vendosur do të bashkërisht me Armendin për kushtet do të cilat do të ketë, besoj do të që ende bisedime jam nëse Armendit besoj që ka mundësinë e lehtë jetë pjesë e Llapit ende, unë mendoj të thotë që ja vlen të jetë pjesë e Llapit, tu e di që Llapi ka një tifozëri për momentin do të mund ta them pe më të mira në Kosovë, tu e di të thotë që në Llap gjithmonë ka pas talenta, gjithmonë është luajtur futboll i mirë, do të thotë kurat e mëhershme, edhe tash në organizim i mirë i klubit, besoj që Armendi më mirë do ta gjejë veten në Llap se sa në një skuadër tjetër. A mund të vinë Mentosh Drella dhe Ahmet Haliti? Unë besoj që edhe Mentosh Drella dhe Ahmet Haliti do të dojnë Llapin. Do e di që do të jenë llapian, dhe besoj që nuk përjashtohet mundësia që nuk do të jenë pjesë e Llapit, edhe Mentori edhe Ahmeti. Unë besoj do të thotë që edhe ata kanë njëjtën qëllim sikur trajneri i Llapit, pasi edhe jam llapian, të bashkohen Llapit, ta bënin një skuadër të mirë në Llap, me të vërtetë të ketë një jeshim të bukur dhe Superliga e Kosovës, të ditë që kena një tifozëri shumë të mirë, dhe besoj që ardhja aty në ndihmon shumë Llapit. Unë besoj që ditët në VM ata do ta shikojnë mundësinë se ata të jenë pjesë e Llapit të tarme. Si janë duke shkuar negociatat, kur mund të kemi një përgjigje përfundimtare nga vetë futbollistët? Unë besoj që negociatat do të shkojnë mirë, do të mund të them shumë mirë, dhe besoj që ditët në VM do të kenë diçka zyrtare, do të thotë për momentin ende s'kem diçka zyrtare, por dy do të jenë të interesuar të jenë pjesë e Llapit. Unë do ta them publikisht jo vetëm Ahmeti edhe Mentosh Drella, po mund ta them 90% të lojtarëve kulminantë që janë në Superligën sot dëshirojnë të bashkangjitet Llapit, tu e di që në Llap do të thotë sa përket kushte financiare në nivel do të thotë janë shumë në rregull, mbi gjitha do të klubi i Llapit ka rritë që të jap edhe në rrugë shtesë skuadrës Llapit pas inkuadrimit në Superligë, do të thotë në gjë që shumë e mirë, edhe për mua si trajner që kam do të thotë motiv edhe lojtarët tonë të punojnë me ta maksimalisht. Besoj që gjithë lojtarët kanë kuptuar që në Llap është një sinqeritet, një organizim i mirë i klubit, ku besoj që ende më shumë do të organizohemi tash në Superligë, do të çaj ka qenë qëllimi im që në kohë do të kalova në drejtor sportiv, do të që jem bisedime me donator shumë fuqishëm që t'i afrohen Llapit. Infrastruktura besoj shumë shpejt do ta ketë Llapi, pasi do të ministria bashkërisht me komunën dhe kryetarët e klubit do të jenë të punu maksimalisht në drejtim, dhe besoj që ditët në VM do të ketë diçka zyrtare, do të thotë, unë besoj që
Nuk do të ngutem shumë do të sa i përket edhe ndryshimeve, aterimeve, të ditë do të që raportet kryesore cilat më në vitën, besoj që do të arrijë qëllimin të kem në skuadrën e Llapit. Kush është më meritori për gjitha këto kushtet mira cilat janë në klubin e Llapit? Unë besoj që më meritori për gjitha kushtet janë do të donatorët. Do të drejtori ekzekutiv, edhe pse jam trener, jam edhe për donatorëve do të bashkërisht me drejtorin ekzekutiv në Gjatë Domica. Do të që financojmë në Llap, është edhe komuna që na ndihmon do të në aspekte të ndryshme do të ku kemi një parking që shfrytëzojmë nga kuvendi komunal, një stadium cili është në Llap do të në bashkëpunimi mirë tonë disa prej suksese. Megjithatë të arritshim më të vërtet ta kemi një ekip me djem llapian shumë, edhe ka luajtur një rol jashtëzakonisht madh do të që Llapi sot është në Superligë dhe Llapi sot ka synime të forta për të ardhmen. Për të rikthyer edhe një herë te skuadra, pa Zhdrellën dhe Halitin, sa përforcime ju duhen për të arritur objektivat? Unë besoj po të jenë këta dy lojtarë kulminantat që do të rreve Llapit, që janë llapian, që unë e i quaj dy lojtarë më të mirë në Kosovë. Besoj që me këta dy djem Llapi e përmbush misionin e vet. Do të Llapi e përmbush misionin e vet, edhe besoj që me këta dy lojtarë cilësor, kualitativ, që do të janë për momentin. Besoj që Llapi do të jetë një prej skuadra, mund të them pretendente për këmbë tabelës, por futbolli është futboll dhe asnjëherë nuk do të them se gjithçka është perfekt, po besoj që me këta lojtarë mund të jetë një skuadër shumë e mirë. Do të thotë ju synoni titullin dhe daljen në Evropë. Do të thotë pas fitores me Prishtinën, shumë gazetarë do të kanë potencialin e gjatë, do të thotë janë një punë profesionale trenerit, po unë mendoj do të thotë që çdo trener edhe çdo person që bën punën e vet si gazetari duhet të ketë ambicie punëtarme. Nëse s'ka ambicie nuk ka sukses. Dhe unë besoj do të që me skuadrën e Llapit do të angazhohem maksimalisht në të jemë në Evropë. Të kalojmë pak te çështja e stadiumit është shumë përfolur. I tanishmi këto gjendje mbase si plotësojnë kriteret për të luajtur në Superligë. Çfarë dëshironi të bëni? Po, të stadiumi i cili do të ke përmendur infrastruktura nuk është të nivelit mirë, që ne bëjmë ndeshje në Superligë, jo dini që edhe në ligën e parë ne do të na disloku prej stadiumit Zair Pajazit dhe kena ardhur në Bileç, kena bën ndeshjet në Kek. Unë besoj do të që nëse nuk do ta kem stadiumin është negociata kryesia e Llapit me ish, do të skuadrën e Hysit do të me ata pronorë që kanë marrë stadiumin e Hysit ta shfrytëzojnë atë terren. Do të puni kohë do të cilën derisa të kem stadiumin tonë cili do të bëhet, infrastruktura jonë. Besoj që do ta gjejmë një infrastrukturë të mirë, pasi që e kam një skuadër të mirë dhe nuk ja vlen të luajë në një stadium siç e ka Llapi për momentin tash. Kur mund të keni përgjigje nga drejtuesit e ish klubit Hysi? Unë besoj që në ditët në vijim shumë shpejt do të konfirmohet se a do të kemë marrëveshje që Llapi të zhvillojë ndeshjen në stadiumin e Hysit. Trajner, për fund, a keni ndonjë mesazh për trajnerët tjerë të Superligës apo për skuadrat e elitës se çfarë i pret nga ky Llap? Unë besoj ata që do të punojnë maksimalisht, do të përgatiten maksimalisht, besoj që jena shumë afër inkuadrimit tonë në FIFA, në UEFA, do të si Kosovë, si sport, dhe kjo është më rëndësi për këtë trajnerët. Unë kisha unë sugjerim të gjithë trajnerët që sa më shumë të kulturojnë futbollistat, ka tregojnë kulturë sportive mbi gjitha, le të fiton më mirë cili është terren, po mbi gjitha mund t'ju them se do ta presin Llapin që do të jetë një orë fort për çdo skuadër. Faleminderit shumë që ishit. Faleminderit edhe për juve do të për ftesën që më keni bërë si trajner i klubit Llapi.